Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! A e keni ditur që njeriu plaket më shumë në dimër? Ja pse ndodh kjo dhe si ta parandaloni? Plakja dhe moti i ftohtë janë një kombinim jo dhe aq i mirë për shëndetin. Sipas studimeve që po ju referohemi, temperaturat e ulta lënë gjurmën e shëndetin dhe zmadhojnë shenjat fillestare të plakjes. Janë arsyet pse njeriu plaket më shpejt në dimër. Mungesa e lagështisë së ajrit. I ftohtë dhe thatësia e ajrit nuk janë miqësore për lëkurën. Dimri arrin të prishë ekuilibrat e lëkurës, duke shkaktuar skuqje dhe ndjeshmëri të lartë të saj. Kjo e fundit e bën lëkurën më të brishtë dhe rrit predispozitat për një plakje të parakoshme të saj. Nga ana tjetër, përdorimi i tepërt i kondicionerit përthan lëkurën dhe flokët dhe shkakton paraqitjen më të dëmshme të tyre. Stresi, për fat të keq, festat dhe pushimet e fund vitit rrisin nivelin e stresit. Nivellet e lartë të hormonit të stresit, si që është kortizoli, janë të ashpra për lëkurën dhe plakin atë para kohë. Dermatologët rekomandojnë më shumë kohë në kushtet e shtëpisë për t'i dhënë lëkurës mundësinë të rrimë këmbët. Kremi kundër diellit. Lëkura duhet mbrojtur me krem kundër diellit edhe gjatë dimrit kur dilni jashtë për të shëtitje. Rrezet ultravjollc nuk e humbasin intensitetin e tyre gjatë dimrit dhe janë përgjegjëse për shumë dëmtime të thella të niveleve qelizore. Dermatologët thonë se kremi kundër diellit duhet vendosur edhe gjatë dimrit. Për kujdesja ndaj lëkurës duhet jetë ndryshme në verë dhe në dimër. Në verë duhet të tregoni kujdes ndaj nxehtësisë dhe lagështisë. Në dimër duhet të përdorni kremra me aftësi të madhe hidratuese dhe me përmbajtje të lartë të acidit hialuronik. Dushi i nxehtë. Dushi me ujë të nxehtë e përthan ndjeshëm lëkurën dhe zhveshat nga vajrat natyral. Uji që përdoret për lëkurën e fytyrës duhet të jetë i ngrohtë. Kontakti me të nuk duhet të zgjas më shumë se 20 minuta. Menjëherë pas banjës duhet të lueni lëkurën me një krem ushqyes. Sa i përket pastrimit, dermatologët rekomandojnë përdorimin e solucioneve vajore për pastrimin që nuk e përthajnë lëkurën. Ushqimet e gabuara. Pasoja dhe përfitimet e çdo regjimi ushqimor ndiqen në fillim të lëkurës. Dermatologët thonë se konsumimi i frutave, perimeve dhe erëzave duhet të jetë më i lehtë dhe më i lartë në dimër. Mungesa e diellit. Sipas të dhënave gjatë dimrit, niveli i vitaminës D dhe K bie. Në këtë mënyrë, dalin në pa rrathët e zinj poshtë syve dhe lëkura zbehet. Mungesa e aktivitetit fizik. Aktiviteti fizik nuk duhet të mungojë në dimër, sepse mungesa e tij ndikon tek humori, pesha dhe inflamacioni në trup. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpëndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Por si ndryshon njeriu kur plaket? Detajet të cilat tregojnë plakje në trupin tuaj. Dhëmbët bëhen më pak të ndjeshëm, ndërkohë që vitet ikin, dhëmbët nisin e bien e më pak të ndjeshëm ndaj ushqimeve ato bëhen, ndaj të nxehtit ose të ftohtit. Edhe pse gjitha kjo mund të tingëllojë si diçka pozitive, në fakt dukuria në fjalë sinjalizon lindjen e problemeve të reja. Mungesa e ndjeshmërisë mund të vijë si pasojë e problemeve të shumta dentare, si për shembull, tkurja e dhëmbit. Hunda bëhet më e madhe. Përgjithsisht, rritja e trupit ndalon në moshën 18 vjeçare. Megjithatë, ekzistojnë disa pjesë të veçanta përfshir hundën, të cilat vazhdojnë të rriten me ritme të shpejta. Kjo ndodh për shkak të ndryshimeve të indeve të buta. Muskuj dhe kërcet formojnë hundën. Ndryshe nga kockat, duhet të dini që kërci nuk ndalon se u zhvilluari. Procesi përshpejtohet me moshën 50 vjeçare dhe vazhdon me të njëjtën ritëm deri në 60 vjeç. Por më tepër, maja e hundës niset të përkulet me kalimin e viteve. Çerpikët shkurtohen. Mos kujdesin ndaj çepallave, probleme me tiroiden dhe alergjitë janë faktorët kryesorë që ndikojnë në jetëgjatësinë dhe trashjen e çerpikëve. Sipas studimeve, me kalimin e viteve, 44% e burrave dhe grave vënë re se çerpikët bëhen më të shkurtër e më të hollë. Këmbët rriten po ashtu. Sipas mjekëve, rrjedhja e kohës i shndron këmbët në më të gjëra dhe më të gjata. Kjo ndodh për shkak të viteve që i dobësojnë ligamentet tona
dhe detyrimisht lindi nevoja për një palë këpucë me numër më të madh se në vitet më parë. Shenjat zhduken, jo më kot thuhet se koha zbe gjithçka, përfshirë edhe gjukat, aknet e të tjera. Perceptimi i ngjyrave ndryshon. Shkencëtarët amerikanë vënë re se me rritjen e moshës ndryshon edhe perceptimi i ngjyrave. Pasi u krye një vëzhgimi 900 njerëzve të moshave 58 deri 102 vjeç, u vënë re se vitet krijonin një efekt çuditërorës në sy. Ato të një filtri me nuanca të verdha që krijon vështirësi në dallimin e ngjyrave të përafta si e purpurta dhe bluja, ose e verdha dhe e gjelbërta. Shija ushqimeve gjithashtu ndryshon. Mos u habisni nëse vite më vonë do ju dorëheqin ushqimet që në rini refuzoni të konsumoni. Jo vetëm fasulet, por edhe djathi i dhisë janë kaq të preferuar nga të rriturit dhe janë jo kaq të shijshme për fëmijët dhe adoleshentët. Duhet të dini se ndryshimi i preferencave ushqimore të gratë ndodh në moshën 50 vjeçare, ndërsa të burrat në moshën 60 vjeçare. Thashtu, me kalimin e viteve, edhe organet e njeriut fillojnë të plaken. Që nga momenti lindjes, qenien njerëzore fillon një proces të pandalshëm të plakjes. Ajo nuk pret të gjitha organet në të njëjtën kohë, por prek organe të ndryshme. Një trup i shëndetshëm njerëzor ka aftësinë për të rigjeneruar, kështu që disa qeliza vdesin e disa të tjera zëndësojnë ato. Sidoqoftë, kjo aftësi zvogëlohet me moshën, me disa organe më herët e disa të tjerë më vonë. Kur organet e njeriut fillojnë të humbasin betejën me kalimin e moshës, truri fillon të plaket që në moshën 20 vjeçare. Numri neuronave në tru zvogëlohet me moshën. Kështu që nga fillimi 100 miliard në 40 vjet, ne humbasim deri në 10.000 neurone në ditë. Sigurisht që ndikon në kujtesë, kontribon në funksionin e trurit. Problemi më i madh është prishja e hapësirave ndërqelizore, që lejon qarkullimin e inflamacione në përmjet tyre. Gjoksi i moshës 35 vjeçare. Në mesin e viteve 35 vjeçare, gjoksi i femrave fillon të zvogëlohet dhe të humbasë peshën, dhe zonat përreth thithave zgjerohen. Gjithsesi, rreziku i kancerit të gjirit rritet me moshën, por edhe shoqërohet me ndryshime fiziologjike në gji. Zorët fillojnë të plaken pasi t'i kaloni 55 vjeç. Zorët e shëndetshme siguron një ekuilibër midis bakterieve të këqija dhe të mira, por niveli tyre të mira bie ndjeshëm pas moshës 55 vjeçare. Kjo shkakton edhe pak tretje me ritmet e ngadalta dhe ndihmon në zhvillimin e sëmundjeve të zorëve. Fshikza fillon të plaket pasi t'i kaloni moshën 65 vjeç. Problemet me fshikzën më së shpejti shfaqen pasi t'i kaloni 65 vjeç. Pastaj fshikza fillon të çlodhet dhe shtrëngohet në mënyrë të pakontrollueshme, dhe kur nuk është e plotë. Gratë janë më të ndjeshme ndaj fenomenit të fshikzës, veçanërisht pasi kalojnë menopauzën, kur uretra, tubi në për të cilën kalon urina, bëhet me hodhë dhe më e dobët, dhe kështu është më e vështirë të mbushet me urinë. Kapaciteti i fshikzës të të moshuarit është 2 herë më pak se sa të rinjtë. Por gjithashtu në plakjen e trupit të njerëzit, ka edhe ushqime që mund të përshpejtojnë këtë proces. Nëse syt janë pasqyrë e shpirtit, lëkura dhe dhëmbët janë pasqyrë e moshës sonë. Në organizëm pasqyrohet kultura jone të ushqyerit, por për këtë duhet të kemi kujdes se çfarë hamë ose pimë. Në të kundër do të gjejmë veten shumë më të plakur para kohe. Cilat janë pijet dhe ushqimet që favorizojnë plakjen e lëkurës, duke na bërë të dukemi më të vjetër nga që jemi? Të parët në listën janë ëmbëlsirat. Shumë sheqer në gjak dëmton kolagjenin e lëkurës, duke bërë këtë fundit të humbas tonifikimin dhe elasticitetin, duke ju krijuar rrudhat. Alkoli është në vendin e dytë. Përveç sasive të sheqerit që çliron në gjak, alkoli ndikon edhe në bërjen e një gjumi të parehatshëm, dhe s'ka asgjë më të dëmshme për lëkurën se sa një gjumi parehatshëm. Në vendin e tretë është vera e bardhë. Ajo përmban shumë acide që dëmtojnë smaltin e dhëmbëve. Nëse mendoni se shpëtoni dhëmbët tuaj duke i larë më njëherë pas konsumimit të 2 ose 3 gotave me verë të bardhë, gaboheni. Në vendin e katërt është mishi i skuqur. Për shumë persona është i parezistueshëm, por efektet e tij në plakjen e lëkurës janë shumë të mëdha. Për të minimizuar këto, këshillohet heqja dhe flakja tutje,
e pjesëve të djegura që përmbajnë acide që dëmtojnë kolagjenin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.